Shkenca thot se urinimi në dush mund të jeti dëmshëm, mjap se. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Të gjithë ndoshta kemi dëgjuar se urinimi në dush mund të ndihmojë në ruajtjen e mjedisit. Studiuesit vazhdojnë të na habisin me numra se sa ujë mund të kursenim nëse bënim dy detyra një herësh në dush. Megjithatë, mjekët e shohin këtë zakon në dukje të pafajshëm nga një këndvështrim krejtësisht tjetër dhe ne zbuluam se ata e trajtojnë me shqetësim urinimin në dush. Urinimi në dush duket si një ide e zgjuar për shumë njerëz. Ndoshta të gjithë e bëjnë her pas here pa i kushtuar shumë vëmendje, por duke pyetur veten nëse është e drejtë në fund të fundit. Për njerëzit që kujdesen për mjedisin, ai është absolutisht i mirë për planetin sepse kursen ujin nga shkarkimi i tualetit. Megjithatë, përveç kursimit të ujit, njerëzit pyesin nëse është e sigurt apo e shëndetshme të urinosh në dush. Pavarësisht besimit të zakonshëm, urina nuk është sterile dhe këtu është një nga shqetësimet e shumta të shprehura nga mjekët. Fshikza juaj mund të trajnohet në mënyrë të gabuar. Kur urinojmë në dush, me zhurmën e ujit të rrjedhshëm mund të mësojmë aksidentalisht të urinojmë kur shfaqet ai tingull. Nëse urinoni në dush, ose hapni rubinetin ose hapni dushin dhe më pas uleni në tualet për të urinuar ndërkohë që dushi është duke rrjedhur, ju krijoni një lidhje në tru midis zhurmës së ujit të rrjedhshëm dhe nevojës për të urinuar. Ky fenomen njihet si efekti pavlovian, i cili është një reagim refleks ndaj disa tingujve ose stimulimeve të jashtme. Ky mund të mos jetë një problem i madh për të gjithë, por për njerëzit me çdo lloj mosfunksionimi mund të kontribuojë në rrjedhjen e urinës kur keni dëshirën për të përdorur tualetin. Fshikza juaj mund të mos jetë e përgatitur anatomikisht për këtë. Urinimi në dush po rezulton të jetë potencialisht i dëmshëm për gratë. Në fund të fundit është se ju mund të mos e zbrazni fshikzën tuaj në mënyrë efektive. Gratë mund të relaksojnë plotësisht muskujt e legenit kur përpiqen të urinojnë në një pozicion në këmbë. Burrat kanë një prostatë për të mbështetur fshikzën e tyre, që do të thotë se qëndrimi në këmbë gjatë urinimit është i mirë. Por gratë nuk e kanë atë mbështetje shtesë, kështu që urinimi në një pozicion në këmbë ose në pozicion lëndrues nuk është i natyrshëm dhe shkakton zbrazjen e fshikzës në nivele shumë të ulta sesa duhet. Rri pezull mbi tualet si qëndrimi në dush do të thotë që muskujt nuk do të relaksohen dhe mekanizmi kontinencës duhet të shtypet përsëri. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.